Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos e lini pa dëgjuar, ëndrat pare diçka për shëndetin tuaj. Mungesa epidemike e ëndrave është një tregue si disa problemeve shëndetsore të shkaktuar nga mungesa e gjumit. Ky është konkluzioni një studimit të vitit të fundit. Si pas studimit, problemet në fjalë kanë lidhje me fazën e lëvizës të shpejt të syve. Gjatë së cilës një riu ndëronë, rëndëstia e gjumit të thellë. Në këtë fazë, sy lëvizin me shpejtësti të madhe, ndërko që i gjithë trupi futet në një hapsir, relaxi dhe qëtësie, që e pengon të lëviz. Kjo fazë dhe gjumit është të rëndësishme dhe jo vetëm për ëndrat. Në gjatë saj, truri dhe trupi ri më këmben nga problemet e ditës dhe bëhen gati për një performans optimale të nesërmen. Ëndrat pengohen nga një sër faktorësh si që mund të jetë alkoli. Alkoli mund të në gjumë, për do t'ju dalë shpejt pakor më vonë. Në këtë mënyrë, trupi dhe truri ka përcen fazën e lëvizës së shpejtë të syve. Si pas të dhëna dhe kjo fazë mund të ndërpritet edhe me konsumi në një gotë vere. Të njëtin efekt kanë medikamentet kunder depresionit, së mundjeve të zemrës, Parkinsonit dhe dhimbjeve të përgjithshme. Problemet që lindin nga mungesa e gjumit dhe ëndrave. Mungesa e gjumit të thellë nxit shtimin në pesh. Sipas të dhënave pa gjumësia, shkakton vështirësi në përqendrim, nervozizëm, ankth, iluzione dhe halucinacione. Ekspertët thonë se mbi pesha, sëmundjet kardiovaskulare dhe humbja e kujtesës janë të lidhura fort me mungesën e ëndrave dhe gjumit të mirë. Studimet të tjera mbi këtë çështje thonë se mungesa e ëndrave dhe gjumit të thellë nxit reagime inflamatore të ndryshme. Ekspertët të tjerë thonë mbi këtë çështje se mungesa e ëndrave dhe gjumit të thellë nxit reagime inflamatore të ndryshme. Ekspertët thonë se zgjidhja që ndron në mos konsumimin e substancave të ndryshme para fjetjes gjumit të mjaftueshëm, ekspozimit të pakt gjatë dritës në mbrëmje dhe mundësisht heqës e alarmit. Si pas tyre, melatonina është një substancë e rekomandueshme për optimizimin e gjumit dhe ëndrave sigurisht pas konsultës së mjekut. Të dëshifrosh kuptimin e ëndrave lidhet ngusht me trurin, por që ndoshta nuk dinit, është se ëndrat të regojnë shumë për shëndetin të uaj. ëndrat janë gjërat të quditshme dhe konfuze. Ka disa njërës të cilët përpishën të interpretojnë gjërat që ne ndërojmë, ndërsa të tjerë besojnë se nuk ka asë me rëndësi në ëndra tona përveç mendimeve tona të nëndërgjeqme. Me gjitha të studiuesit kanë zbuluar kohët e fundit se ëndrat janë një fakt të regues i mirë i shëndetit si dhe kanë një ndikim të vërtet në shëndetin tuaj fizik dhe mendor. Të mbash mund më shumë ëndra se zakonisht. ëndrat e gjata të detajuara mund të argëtojnë miqë të që ju dëgjojnë, por nuk janë një shenjë dhe aqë mirë për ju. Studimet e kryera kanë vërtetuar se njerëzit të cilët zgjohen shpesh gjatë natës, mbajnë mëndë më qartë të ziqë dë ndër që ata kanë parë. Pra, ti mund të mos tjesh duke bërë gjumë të mirë. ëndra e qëdiqme Shikoni se qëfar hani nëse ndëroni gjëra të qëdiqme. Një dhimbje stomaku ose një përzirje ju shkakton pare hati dhe si rjedhoj, ëndrat janë as pak të zakonshme. Nuk shih një fare, nëse nuk mba një mënd kur as një ëndrë, mund të vuani nga apnea, që regullim i frymë marjes gjatë gjumit. Zgjimet e hershme dhe të herpasershme ju bëjnë të mos të i kushtoni as pak rëndësti gjumit dhe ashtë më pak ëndrave. Shihni shumë ëndra, nështë dhe gjatë gjithkos, shihni ëndra, përfshirë këtu e dhe gjatë dremitjeve të drekës, mund të jeni duke vuajtur nga narkolepsia. Këtë shregullim ju bënd të ndjeni të lodhur gjatë ditës dhe të dobët. Regjimi i gjumit prishtet dhe procesi ëndrave, njësë shumë më herët nga gjithduhet të filoj, në një gjëndje normale. Qëfar do të thot kur shihni në ëndër një familjar apo dikë që i dashuroni? ëndrat kanë filluar të analizohen qysh kur shkencëtarët kanë vendosur të mësojnë më shumë për mëndjën e një rjutë. Sigmund Freud, baba i psikoanalizës, kishtë të thëmë se ëndrat i pasjurojnë dëshira tona në botën reale. Si do qoftë, të tjerët thonë, se thjesht janë storje të rëndomta të cilat i kemi dëgjuar ose memori që i rikujtojmë. E vërteta është diku mes të këtyre të dyjave dhe asë njëherë nuk mund të parashikoni të ardhmentuaj për mes ledzimi të ëndrave, me gjitha të mund të zbuloni disa gjëra të caktuara. Pra që farë kuptimi kanë ëndrat më të zakonshme që njërësit i shohin, ëndrat për një antar të familjes ëndrat për një familjen të bëjnë shumë me atë që jeni thellë jush. Disa thonë se nëse shihni nënën në ndër, atëherë kjo është pasqyrim shyrim instikte vetuaja nga ana e nënës, ose jeni me autoritativ kërë ndëroni për baban. ëndrat për vdekin e dykujt, Historikisht, vdekja ka qënë shenjë rëndëstishme në ëndra. Ajo portretizonte se personi i caktuar nuk do të sëmurej ose do vdiste për të pak të një kohë të gjatë. Por ditëve të sotme, vdekja një personi në ëndër ka të bëj shumë me frikën. Nëse e shihni në ëndër një person që e dashuroni duke vdekur, atëherë kjo të regon se jeni të frikësuar për të ardhme dhe lidhen të uaj së bashku. ëndrat për dikë që e dashuroni ose që ju pëlqen. Ndo një herë tjeshtë e shini në ëndër dikë që e dashuroni, sepse ka në rëndësti në jetën të uaj. Ndo shta keni rënë gjumë edhe duke menduar për të. Nëse keni përvoja pozitive në ëndrat me ta, atëherë kjo është një shenje mirë sepse të regon se ndiheni të sigurt, Por nëse shihni duke ju të radhëtuar, atëherë kjo të regon se jeni të brengosur mos po ju të radhëton. Këto janë vizionet dhe ëndra që shenjë një person drejt vdekjes, ndje një rehatie, një person i dashur që ka vdekur ose jeton ofron gushëllim, përgatitja për të shkuar, pacientët përgatistin vetën për një udhëtim. Në ndrë në një pacienteje, ajo mori një aeroplan bashk me djalin e saj dhe ndjil në gushëllim. Të dashëri që e presin, mishtë e vdekur shpesh duke se janë duke pritur, tre ditë para vdekes të saj, një grua raportoj, dy vizione dhe ndra, si ishte në majtë të një shkalle, kur bashkëshorti i saj i vdekur, ishte duke e pritur. Përvoja shqetësues të jetësore Pacientët mund të rishqyrtojnë përvoja traumatike të jetës, të tila si lufta, abuzimet të fëmjëris, situatat të vështira apo mardhënje. Të shosh ose të angazhojsh me të vdekurit, mish dhe të afrmit e të ndjerit luaj një rol të rëndësishëm, në shumisën dërmueseve të pacientëve, raportuan se ishte inkurajuese. Punë të pa përfunduara Disa pacientë raportojnë ëndrat shqetësuese të cilat ka në qëndër frikën e të mosqenit në gjëndje për të kryrë disa punë të rëndësishme. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.